Ushtria izraelite tha se Hamas dhe militantët e tjerë palestinez janë duke mbajtur 199 pengjet në Gaza. Ky është numri më i lartë i pengjeve sesa vlerësimet paraprake. Admirali Daniel Hagari, zëdhënësi i ushtrisë izraelite, tha të Hënën se familjarët e pengjeve janë njoftuar. Ai nuk specifikoi se sa shtetet stuhuar gjenden në Gaza në mesin e pengjeve, apo se kush po i mban ata. Shumica besohet se po mbahen pengje nga grupi militant i Hamasit. Ky grup kontrollon Gazën që nga viti 2007. Pengjet janë kapur gjatë sulmeve masive të Hamasit ndaj Izraelit më 7 tetor. Ky grup kreu sulme ajrore, toksore dhe dëtare në jug të Izraelit. Izraeli u kundërpërgjigjash për duke bombarduar rripin e Gazës. Si pasojë e dhunës në Izrael janë vrarë mbi 1400 izraelit, ndërkohë në rripin e Gazës janë raportuar 2670 palestinezë të vrarë. Izraeli ka urdhëruar mbi 1 milion palestinezë të evakuohen në jug të Gazës. Ky shtet ka thënë se po tenton të largojë civilët para të ndërmarrë një fushatë të madhe kundër Hamasit në veri të rripit të Gazës.